debate të ashpra dhe fjalë fyese. Kjo është panorama në faqet online të mediave informuese shqiptare. Në vend të argumenteve dhe një mendimi të qëndrueshëm, komentuesit zgjedhin gjuhë rrejtje ku dukshëm askush nuk mendohet dy herë nëse po cënon etikën apo akoma më keq po shkel ndonjë ligj. Jo të gjitha mediat publikojnë atë çfarë shkruhet nga komentuesi. Madje një vëmendje veçantë komenteve u akoston Gazeta Start, ku kryeredaktori Sajmir Leshi shpreh se komentet me fjalë fyese janë të shumta, por që ato censurohen për të ruajtur normën. Ka shumë raste që na vijnë komente dhe thotë, "Meqense keni publikuar komentin tim të parë, unë s'do t'ju lexoj më." Në të shumicën e rasteve ne edhe i redaktojmë komentet, domethënë fjalët fyese i heqim dhe flasim vetëm pjesën që ka një lloj domethënë dhe që lidhet me mesazhin për cilën personi komenton. Ka dhe raste kur i gjithë komenti që mund të jetë 10 radhë vjen me fjalë fyese dhe në këtë raste ne thjesht e fshim komplet. Dhe rastet tuajse janë të përditshme, domethënë që ne duan goxha minuta për të bërë redaktimin e komenteve. Por çfarë duhet të bëjë një person apo një kompani nëse gjendet në rolin e të ofenduarit apo fjalëve kërcënuese? Në fakt një zgjidhje ligjore ekziston. Gjykata e Strasburgut, tetorin e vitit të kaluar, trajtoi një çështje midis shtetit të Estonisë dhe një portali online, më i madhi në Estoni quhetur Delphi. Në vitin 2006, një kompani publike e quhetur SLK publikon një artikull në këtë faqe interneti. Në shkrim komentojnë 185 persona, ku 20 prej tyre përdorin një gjuhë të ulët dhe kërcënuese drejt kompanisë, e cila nga ana e saj bëri fajtore portalin Delphi, me arsye se ajo kishte kontroll mbi komentet dhe duhet i kishte parandaluar ato. Edhe pse Delphi fshiu komentet brenda ditës, gjykata e Strasburgut argumentoi se ky portal duhet i kishte parshikuar dhe ndaluar komentet përpara se të publikoheshin, duke bërë atë përgjese për çështjen. Sipas avokatit Yusuf Shehu, deri më tani në Shqipëri nuk ka patur çështje të tilla si e Strasburgut. Por nëse do të ketë akuza nga persona apo kompani si objekte që janë fyer nga dikush tjetër, atëherë ekzistojnë ligje që mund të sjellin dëshkim të personave të akuzuar. Trajtohen dhe procedohen gazetarët në aspektin në procedimin penal. Procedohen gazetat përgjithsisht në një procedim civil, pra paraqitet një kërkesë padinë nga ana e komentuesit. Për faktin se vetë gazeta ose vetë website-i ka lejuar, toleruar dhe ka shprehur thënie dhe kri personave anonim kundrejt personit të vet dhe që kanë pasur përmbajtje fyese. Nëse nuk e dini çfarë ndodh në sajtet online, mjafton që kur të shihni një temë që ju intereson, të lexoni dhe komentet nga qytetarët. Pas një pseudonimi, kushdo ndihet i lirë të shprehë mendimin e tij, madje në disa raste me nota aq negative sa duket sikur po shfryn zemrimin për gjithçka që nuk i pëlqen në jetë, edhe jashtë temës nën të cilën po komenton.